Marrëdhëniet mes komunitetit të biznesit dhe administratës tatimore kanë qenë të acaruara gjatë viteve të fundit. Kjo gjë është konstatuar nga vetë bizneset vendase dhe të huaja, ku në jo pak raste janë bërë dhe publike sjelljet arrogante të administratës tatimore kundrejt tyre, si me kontrollet të palajmëruara, ashtu edhe me vendosje gjobash. Avokati tatimpaguesve Artur Papajani, gjatë një takimi me përfaqësues të biznesit, antar të dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, tha se vetëm 5% e vendimeve të drejtorisë së apelimit kanë qenë në favor të biznesit. Të shkrihet të drejtoria e apelimit administrativ është një hallkë e tepërt që rëndon ka kosto për biznesin, ka megjithmen kosto, është kosto administrative sepse do ngurtosh para për të bërë një apelim dhe përgjigjja dihet. Pra 5% që ka qenë krejtësisht e papranueshme. Ka qenë jashtëzakonisht e papranueshme dhe prandaj edhe unë si avokat në mbrojtjen tuaj, në çdo ambient e kam shprehur që të shkrihet drejtoria e apelimit administrativ, të shkojë biznesi në gjykat. Por drejtori i apelimeve në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, Flamur Lala, duke premtuar ndryshim të mentalitetit dhe komunikimit me sipërmarrësit, u shpreh se biznesi duhet të respektojë afatet ligjore në për këtë proces, si dhe të formulojë të sakta praktikat. Përgjithsisht tatimpaguesit nuk tregojnë të kujdesshëm në bërjen e apelimit dhe përjedhojnë shumë apelimin e refuzojnë se plotësojnë kushtet. Kjo ndoshta edhe për fajt ekonomistëve, por edhe për mos lidhjen ndoshta të tatimpaguesve me studiot specializuara që i dinë mirë këto procedura. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, Nikolin Jaka, kërkoi që kjo drejtori të mbajë edhe përgjegjësi për vendimet subjektive që jep, pasi ato kanë kosto jo të vogla për bizneset, të cilat më vonë fitojnë të drejtën e tyre nga organet gjyqësore.